Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve ka vendosur rinumërimin e të gjitha kutive në qarkun e Fierit. Vendimi u mor pas kërkesës së dy anëtarëve të Partisë Demokratike, Çefa e Braho në Komisionin e Ankimimit dhe Sanksioneve. Kështu, do të rinumërohen votat e partive politike dhe të kandidatëve në qarkun e Fierit. 587 kuti do të rinumërohen për partitë dhe kandidatët preferencialë. Si u konsultua, vendosi me shumicë votash t'i rrëzojë kërkesat si të koalicionit Aleanca për Shqipërinë Madhështore në lidhje me hapjen e kutive të tre qendrave të votimit 3020, 3134 dhe 2903, gjithashtu dhe kërkesën e Nisma Shqipëria Bëhet për hapjen e të gjithë kutive të qarkut Fier, si kërkesa të pambështetura në ligj dhe në prova. Mirë po duke shfrytëzuar kërkesat e pikës 3 të nenit 136 të Kodit Zgjedhor, me kërkesë të dy anëtarëve të KAS-it, i kërkohet administratës që të këqyri të gjitha kutitë e votimit të qarkut Fier për subjektet zgjedhore dhe kandidatët për votat brenda vendit. Të gjithë kutive të votimit. Fletë të votimit. Kutive të votimit, fletëve të votimit. Për subjektet dhe kandidatët e qarkut Fier. Si në rastin e qarkut Tiranë. Kështu që merrni masat që me të mbarimin e qarkut Tiranë të vazhdojmë në radhë me këqyrjen e gjitha e kutive të votimit të qarkut Fier. Kështu që seancën e radhës dhe orën do ta lëmë në varësi të përgatitjeve që do dhe administrata për të organizuar këtë proces. Me kaq e deklaroj mbyllur edhe këtë seancë. Faleminderit.